Po fluturoni me Boeing 104.6 drejt Francës sot, dhe është momenti që të takohemi me shqiptarët tanë atje, dhe sa bukur kur këto shqiptarët që na presin atje janë vajza e parapunës, okay. Dhe janë të arritur në karrierën e dyta punës. Normal. Çfarë kënaqësie. Kemi një vajzë që quhet Fatjona Matraku dhe ajo është një pianiste dhe një mësuese e pianos, e cila ka themeluar dhe një akademi online që jep mësimet e pianos. Tashi për pandemisë apo? Nuk e di, do e pyesim më gjatë, po nuk kam mendja vetëm për kësaj. Një pianiste e cila e ka filluar karrierën gjë në moshën 6 vjeçare, ka filluar të luaj piano, pra ka një jetë praktikisht që luan në piano. Wow. Për të gjitha detajet do na flasi ajo më mirë, e ftojmë direkt në bisedë. Fatjona, mirëmëngjesi. Përshëndetje. Mirëmëngjes Tiranë, sa e lumtur jam unë që po ju gjej kështu në këtë lidhje të drejtë për drejtë, edhe që e di që do ketë shumë shqiptar që jo vetëm nga Shqipëria po na ndjekin, si puna ime, por edhe jashtë, që nxjerrin mallin. Ne jemi mirë, ti si je? Unë jam shumë mirë, sot për fatë keqë dita nuk është si ne. Ashtu, se po bjeshi? Pak për nëzirë se sa këmisha tue atë bardha, me gjitha të presim se ndo njëherë Parisi ka të surprizat e kohës që vinë avash avash edhe ndryshojnë. Kështu që si në pritje për gjërat e bukura. Si është Parisi këto ditë, Fatjona? A ka filluar të rallohet fluksi i njerëzve? Si duke situata? Parisi ka qenë shumë i çuditshëm për ne që e kemi përjetuar gjatë periudhës së Covid-it, pra dhe pandemisë, kemi vërtet përjetuar diçka shumë. Puna ka pëlqyer ato ditët e para, le të themi edhe 2-3 ditët e para, pastaj u bë shumë i rënduar sepse jemi gjithmonë mësuar me këta njerëzit që na vërdalosen, turistët e shumët edhe këta 10 milionshi që e kemi gjatë gjithë vitit. Kështu që Parisi ka qenë shumë i çuditshëm për ne. Megjithatë, kemi mundur deri diku ti nxjerrim atë dufin që kemi kur është plotë për plotë dhe që nuk gjejmë dot as vetë ndonjëherë duke vrapuar në përpjekje. Mirë, gjithsesi un kam dëgjuar që Parisi si në... që çdo herë ka një vit. Po. Kam dëgjuar që Parisi si në kohë pandemie, po edhe kur nuk ka pasur pandemi, prapë çuditshëm ka qenë, sepse është një rrymë tjetër. Pikërisht, Parisi është gjithmonë tani mos i futemi asaj dashurisë për Parisin, të paktën time. Po, Parisi mbetet Paris, edhe sido që të jetë mbetet i bukur. Kështu që si është Parisi gjithmonë i bukur. Ka qenë zgjedhja jote e parë në Francë, Fatjona, Parisi, ke shkuar direkt në Paris dhe ke qëndruar aty? Po, e vërtet është, po, kam shkuar direkt në Paris edhe kam qëndruar këtu dhe nuk e di se si mund të shkojë edhe një herë këtu. Po, Parisi ka qenë zgjedhja e parë dhe jam shumë e lumtur sa herë që heci nëpër këto rrugët e bukura me kaldrëm, edhe sidomos duke u mahnitur gjithmonë me arkitekturën që kam përballë, është vërtet kënaqësi. Për të mos folur pastaj për ushqimin. Sa vite u bën në Paris, Fatjona? Po, u bëm disa, ndoshta edhe jo aq shumë, por një 12 vjeçar i mirë u bëm. Jo, bëj qega, na, mjaftueshëm janë. Ke arritur ta shohësh të gjithë qytetin apo nuk ka fund ai qytet aq i madh sa është? Nuk ka asnjëherë fund. Këto kohë kam patur miq që kanë ardhur, duke qenë se pandemia është bërë edhe pak më e ulët, edhe tani ka më shumë lëvizje, edhe sa herë që nxjerr ata më shumë se sa të mahniten ata mahnitë mund. Edhe ndonjëherë më shohin kështu, po mirë, ti nuk je këtu. Në unë që për shikohë se e bukur që është. Kështu që Parisi është gjithë më mahnitës për ata që duan të shohin bukurit. Pa tjetër ka pjesën tjetër pasaj jetësore, po unë besoj që kudo që t'jemi, gjithmonë jeta ka ato surprizat e veta që jo gjithmonë janë të bukura dhe duhet t'i qasësh edhe t'i përballesh. Kështu që për te kësaj është pa diskutim mrekullia dhe magjinë më vete, Parisi. Fatjona, me që ishim edhe të pandemia, ma mërmëndja si artiste, ka qenë një pengesë shumë e madhe, jo vetëm për ty, po për të gjithë komunitetin e artistëve, po sidomos për koncertet e muzikës klasike, ku është një orkestër e tërë në skenë, besoj që ka qenë pengesë e dallueshme. Sa është ndjerë dhe si ka qenë për ty? Ishte kjo, ta bëj dhe këtë pyetjen që mi përgjigjesh të dyave bashkë. Ka qenë kjo motivi pse e hape akademin online pastaj? Shiko, pandemia ka qenë vërtet një surprizë e pakëndshme, megjithatë ka patur njerëz edhe si puna ime dhe ndoshta do i përgjigjem dhe me këtë që ditën ta përballojnë apo ta qasen aty në një mënyrë ndryshe. Vjen një moment që, okej, po, ishte shumë e vështirë të mbyllurit brënda,
un lash diçka pa tegur në rreth Parisit që janë apartamentet e vogla kur ti nuk je shumë i pasur. Edhe kështu që të gjendurit në apartamentet të vogla bën edhe që të jesh kështu shumë i mbyllur. Megjithatë, pikërisht po, kjo ka qenë një ndër arsyet pse hapa shkollën. Por ishte edhe kjo idea për të bërë i vyer për të tjerët edhe për veten. Dhe ka qenë kjo pikërisht edhe arsyeja pse pastaj u mora me një projekt që unë nuk e di sa keni dije ju djem edhe me dashur. Kështu që ka qenë një mënyrë e mirë për mua dhe e kam shijuar shumë. Edhe ndonjëherë më duket sikur jam e vetmja që e kam shijuar këtë pandemi. Djem në faj. Por kam qenë shumë mirë sepse kam qenë rrethuar me projekte, me njerëz shumë të ditur. Music Thrust që ka qenë emisioni që të bëra gjatë kohës pandemisë mbi Shqipërinë për atë periudhë ka qenë goxha interesant. Dhe shkolla që hapa, po pa tjetër, ishte e vështirë në fillim. E nisa vetëm me disa student, përfundoj tek 30-40, ndoshta më vonë ndoshtohet, apo do patse nuk e di, sepse tani që pandemia ka rënë, edhe për mua është më e kollajshme dhe më e kënaqshme që të jem fizikisht me ta më tej për se sa patjetër prej ekranit, sepse edhe piano do të e pra, po sigurisht do atë kontaktin e drejtë për drejtë. Sa e mundur është dikush vetëm nëpërmjet ekranit dhe vetëm nëpërmjet kontakteve kështu digjitale, sa e mundur është që ta mësoj pianon? Domthon ka. Po shiko, jem ndonjëherë ja ku është piano. Ju prezantoj me Julkan. Përshëndetje Julka. Hi. Julka, ju thon mirëmëngjes. Edhe gjen ndonjëherë kështu, tani pianon unë ja kam hequr zërin sepse fëmijët e mi nuk kanë dëshirë të zgjohen shumë herë. Normalisht. Por ideja është këtu. Do! Që nuk është gjithmonë shumë e bukur. Megjithatë, mundohesh të jesh sa më le të themi sa më pak alla shqiptar. E gjarë. Shqiptarin brenda shqiptarit nuk e largon dot. Mendja dhe besoj që këtë e vën re edhe studentët e tu francez. Jo vetëm francez, por të gjithë, edhe e vërtet është, megjithatë ata që kanë kohë që merren me mua tani nuk kanë çfarë bëjnë, dhe ata që janë të rinj pas 2-3 kursesh mësohen. Por që e vërtet është mundim i madh për të thosh, e ke shumë mirë, vazhdo kështu, por ndërkohë që po çfarë bën, mor, çfarë bën? Në shkana tjetër, shqiptare pak më drejtë për drejtë. Jo, është një mënyrë shumë e mirë për te shakave, unë e them gjithmonë edhe ndonjëherë vjen natë se nuk po gjej një thënie më pak kështu klishe, por të mësuarit të tjerëve është një lloj mësimi për veten, edhe pa diskutim që është shumë e rëndësishme. Dhe kjo më ka dhënë shumë satisfaksion, do të thënë gjëra të bukura. Ma sigurisht kam fletush ka gjithandej me vizatime, me lule, me likorna. Dje pata rase të marrë një likor me shumë gjyra, që kishte dalë edhe në gjyrat jashtë likornit, dhe dhe rrë sa bukë për që marrë. Kështu që ka të knajsit e veta, edhe plus pasaj si që tha për gjatë pandemis, edhe emisionin më sotë shumë satisfakcion, se u lidha me njerëz të ndryshëm, që pata mundësinë të flasim për Shqipërinë e ta zhvillojmë atë në një mënyrë shumë të bukur edhe ta paraqesim Shqipërinë për gjatë tash nuk e njohin në një formë tjetër në të artit të tjerë. E njohin Shqipërinë miqtë tu francez Fatjona? Po duke më njohur mua njohin Shqipërinë se unë jam kështu duke filluar që nga emri, etimologjia e emrit që lidhet direkt me Dodona, edhe pastaj duke vazhduar me nga viça shkolle bëj e të tjera. Pra shumë e kollajshme të shkosh edhe të përqasesh edhe sidomos me një njeri që unë që është i apasionuar edhe i dashuruar shumë bash kulturës së vendit vet. Po flasim për kulturën e vërtet tashmë, se unë nuk dua t'i futem polemikave që në mëngjes, se ndoshta nuk na ka dalë akoma gjumi tamam. Por e njohin për te njerëzve që njohun, jo, Shqipëria është shumë pak e njohur, dhe prandaj mundohen dhe u mundova më aq sa munda të bëja diçka, edhe të ishte kjo sa më e bukur për ta, dhe qasja e tyre të ishte sa më e veçantë, sepse
Të vetmit njerëz që kam dëgjuar që njënë në Shqipëri në fillime ishte për mafion, tani sigurisht që po. Ka dhe nga ta që njojnë Ismail Kadarena, por të thimi përgjësisht tani, dhe së fundmi ka qenë për një film Take on Something, edhe kështu që edhe ajo për mafion. Kështu që tani unë më duhet të rifilloj se shiko se Dodona është një tempull. Ose Roza Fati është një kala në Shkodër që kështu që mundohem të bëj sa më shumë. Edhe vërtet ju premtoj që kam marrë kështu një lloj kështu entuziazmi nga emisionet të 6 epizodeve që kam bërë mbi Shqipërinë, që kanë qenë të përvetshme për çdo provincë, edhe që kam pëlqyer madje kam dy miq që janë nisur drejt Shqipërisë vetëm nga që kanë parë episode mbi kulturat shqiptare. Fantastike. E themi shpesh në Boeing në fakt që këta janë ambasadorët e vërtet të vendit ton. Njerëzit e thjeshtë që zhvillojnë karrierat e tyre dhe që e shprehin të gjithë të dashurinë që kanë për Shqipërinë midis miqve të tyre të huaj. Fatjona, ne nuk mund të largohemi pa të pyetur edhe për destinacione. Çfarë shikon njeriu kur vjen në Paris? Oh. Do na duhen 6 orë. Siç them unë shikon qiellin në radhë të parë, dhe qielli i Parisit është ndryshëm, ka një dritë të mrekullueshme. Shikon arkitekturën dhe pastaj kudo që të shkojë, nga kudo që të përmbahet, edhe çfarëdo lloj gjëje që të çojë syt, do jetë histori, do jetë art, do jetë kujtim, duhet magjim vete. Parisi është një magjim vete, absolutisht. Mm-hmm. Okej. Okay. Dani, nëse doni mund vazhdoj unë, a? Jo, ne ndoshta do donim e diçka, me që ti ke jetuar kaq shumë vite, ne donim diçka specifike. Diçka që nuk e lexojmë në Google, diçka që një vend ku do na çojë ti nëse do vinim në Paris. Një vend ku do ju çoja unë, do ju çoja në Closerie Villa, që është një ndër restorantet ku ka qenë Hemingway, ku ka qenë Sartre, që shkonin shumë vita dhe lidheshin atje. Pafe. Nuk keni parur edhe Tarzan që shkonin në një herë. Edhe ata si që ishin thonën djemë, vajza dalin për kafe dhe pse jo, hajde shkojmë në Closerie Villa. Edhe aty i keni të gjithë me Salvador Dalí e të tjerë, dhe do shkoja të haja sa, si që thonë francisët, disa krystase, kështu guacka, të pa bëra. Pra të pa gatuar. Jemi në Francë, përtojnë të gatuin gjono. E pra pikërisë. Kështu që po, do shkoja në Closerie Villa, do merja një koktejl atje, do haja disa krystase, do dëgjoja piano, edhe do ulesha duke në këto tavolina që janë të mbushura me emrat e këtyre njerëzve të famshëm, por që janë të famshëm si dikur të famshëm, edhe që i kanë lënë botës gjëra shumë të rëndësishme. Sidomos në po kanë qenë edhe politikanë të shumë të atje që kanë shkuar edhe e të tjerë. Do të thotë ketë një vend i manifestim që duhet shkuar patjetër. Duhet ta ketë energjinë grumbulluar të gjithë këtyre personaliteteve. Fatjona, ne do të përshëndesim, do të urojmë shumë suksese në gjithçka që je duke bërë, edhe online edhe online. Urojmë që koncertet të rikthehen sa më shpejt e mundur, dhe urojmë të shohim edhe në Shqipëri sa më shpejt, pse jo. Ju uroj edhe ju ftoj edhe mirë se të vini në Paris, me shumë kënaqësi. Faleminderit shumë. Gjithë të mira, suksese. Gjithë të mira. Mirupafshim. Shkëputemi sigurisht nga Fatjona për të shkuar në Paris fare muzikë dhe po. Artistët të tanë që ja dalin mba dhe edhe sa ma i si këtë gjëngë shumë. Êshtë fantastika. Vënde si Parisi, si Fransa, ku që është një ritëm dhe është vështirë. Dhe e ditë farë është më magjikja. Përveç se tregu është i egër në Fransë dhe këtë e dim të gjithë është absolute. Por të shkosh në një koncert ku ka 20 violina, 30 viola, 20 cello dhe në fund është një pianist. Tek pian. Dhe ai të jetë shqiptar është absolutisht krenari. Shkëputemi, sa ko shpenzoni në telefon? 069-4103 është numri joni telefonit. Ju kemi pyetur sot, na dërgoni mesazhet tuaja me WhatsApp me SMS, si ta ndjeni ju më mirë, ndërkohë që ne ju lëmë në shoqërinë Mika dhe Bum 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 në Boeing 104.6.